Ditë më parë, kryeministri Albin Kurti sërish është deklaruar përsëri për hapjen e urës në Lumini, për duke pohuar se jemi vonuar se përket kësaj çështje. Ashtu si thotë ai, nuk do të lejojnë që kjo çështje të zvaritet dhe se ura duhet hapur së më parë. Kurti u shpreh se ura është dashur të hapet para 25 viteve. Atëherë kur është çliruar Kosova, ura mbi Lumini për është dashur të hapet kur është çliruar Kosova para 25 vitesh. Nuk është dashur të jetë mbyllur kur u pavarësua Kosova para 16 viteve. Ajo është dashur të jetë hapur dhe para 8 viteve në bazë të marrëveshjes së Brukselit, planit zbatimit. Ekzistojnë jemi trefish të vonuar për shumë vite dhe ajo çfarë do të bëjmë është vetë se lëvizjen e lirë për të gjithë ne në dy anët e Lumit Ibër, u shpreh kryeministri. Kurti më tha se janë duke i dëgjuar me vëmendje të gjitha vërejtjet e sugjerimet nga partnerët ndërkombëtar. E në lidhje me këtë temë në një prononcim ka folur dhe eksperti amerikan Alon Ben Meir. Ai thosë se çdo vendim në lidhje me urën mbi Lumin Ibër duhet të merret përmes dialogut politik dhe në mënyrë të koordinuar. Nuk është urgjencën pas vendosmërisë së Kurtit për të hapur urën pa konsensus, veçanërisht pa koordinimin BN, edhe pse hapja e urës u përfshin në diskutimet në vitin 2016, meqense asnjë nga temat e diskutimit në atë kohë nuk u zbatua. Veçimi i hapjes së urës është një urë shumë larg.